Njeriu është i aftë i jetoj dhe për shtatet një klimat ndryshme deri në ato më ekstremet dhe ky fakt dëshmohet me mbijetjetën e tyre që disa mira vjet, madje edhe në kushtet më ekstreme klimatike që kanë bizotruar dhe bizotrojnë në qytetet veriore të Suedisë dhe Norvegjisë. Në këto temperatura minus 36 gradë Celsius janë adaptuar të jetojnë edhe qindra kosovarë që jetojnë atje që nga vitet e 90-ta. Ujë nxehtë ngrihet qysh në ajrë. Këtë e dëshmon edhe kosovari që jeton në Kirun të Suedisë. Që loku joni me ujë nxehtë? Hajde! A të orë me i trua? Qyteti i Kirunës në Suedi njihet për klimë polar dhe dimra të ftoft, ku temperatura zbret deri në minus 20 gradë Celsius. Gjatë sezonit dimror në fshatrat e kësaj zone, temperaturat konstante shkojnë në rreth minus 42 gradë Celsius. Pjesa dërmuese e Suedisë ka një temperaturë mesatare, në pjesët veriore të saj variojnë temperaturat ekstreme shtyllota. Temperatura më e ulët që është regjistruar ndonjëherë në Suedi është ajo minus 52 gradë Celsius. Në Vutjalme, një destinacion i populluar turistik, jeta është normale edhe në këto kushte të ftohta klimatike. Kështu thonë disa nga shqiptarët e Kosovës që jetojnë ato vende polare. Nasser Sadiku dhe familja Llomnica me vite qëndrojnë në veri të Norvegjisë. Nga qytetë Sabardy, veri Norvegjisë. Quhem Nasser Sadiku, vin nga fshati Sibos, komuna Kastriotit. Aje të jetë në mëshoj Llomnica nga Barileva, jetojmë që 20 vite në Norvegji. I kemë dy quna, gjatë kohës së dimrit është startimi i makines. Po edhe ai problem zgjidhet nëse e merr është në rrymë. Nëse është kiri në rrymë, kur fa problemi nuk është me ndezë në mëngjesë. Kiruna, komuna më veriore Suedisë, ka një sipërfaqe prej 998 hektarësh dhe jeton një banor për një kilometër katror. Kiruna shtrihet në veri të ciklit polar, ndërsa gjatë dimrit janë 3 javë polare ku dielli nuk duket në horizont. Në anën tjetër gjatë verës janë 5 javë kur dielli nuk prëndon dhe është ditë 24 orë. Temperaturat në janar arrin deri minus 36 gradë Celsius, kurse bora deri në 2 metra është prezente nga tetori deri në muajin maj. Gjatë viteve të 90-ta kishte mbi 1000 shqiptarë nga Kosova në rajonin e Nërbotenit ku Kiruna është komuna më e madhe, kurse tani kanë mbetur vetëm 100. Edhe në këtë të ftohtë polar shqiptarët merren me aktivitete ndryshme duke pasur shqiponjen në rend të parë. Këtu në Bardhive është si më të madhe e kemi kur ja startojmë tjerën, parasive si duhet 20 minuta në vetë për para edhe në grunë. Është obligim i çdo shoferi kur shën në rrugë banor në borë apo automjete që nuk mund të kalojnë për shkak të borës dhe të ftohtit, tu japin ndihmë. Kjo ishte jeta e bashkëmbazëve tanë që jetojnë në vendet më të ftohta në veri të Suedisë dhe Norvegjisë.